Shqiptarët po i paguajnë rregullisht këstet e kredive, pavarësisht krizës së çmimeve dhe normave të rritura të interesit. Niveli i huave të papaguara në kohë ka rënë në nivelin më të ulët që nga viti 2008. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se kredite këqija në shkurt ishin sa 4.69% e totalit, duke ulur me 0.19% në raport me janarin. Ne kemi gjithmonë ulje të kredive të këqija, të masës të kredive të këqija, sa herë që kemi një rritje të refuzimeve të kërkesave për kredi. Pra, kur ndodh njëra, kur rritet kredia e keqe, refuzimet janë të ulta. Kur ulet kredia e keqe, refuzimet janë të larta. Dhe kjo ndodh pikërisht për forcimin e rregullave, për forcimin e masave mbrojtëse nga anë e bankave, për të ekspozuar sa më pak nga risku i kredive të këqija. Të dhënat nga Banka Qendrore tregojnë se në total vlera e kredisë së papaguar në kohë në fund të shkurtit arriti në 35.2 miliard lekë. Ne nuk kemi një përmirësim të thellë. Pra nuk është se kemi një kapërcim të konsiderueshëm në për masat e kredive të këqija. Niveli i tyre luhatet në rreth 5%, diku 0.5% më lart, 0.5% më poshtë, dhe unë besoj se do të vazhdojnë në këtë trend, nuk do të ketë, le të themi, kapërcime tektonike, flasim të kalojnë nga 5% në 4 apo 3 apo 2%. Pavarësisht se kreditet e këqija janë në nivelet më të ulta historike, Banka e Shqipërisë po përgatit një rregullore e cila parashikon shtrëngim të kushteve të dhënies suave për individët dhe bizneset.